zonë parë, të shajnë në zonë parë, të fundë të tyre. Raportin akt ekspertizës në prova, ky konstatim tërbëgjikues vjen edhe për përkthimin në shqipe të akt ekspertizës. Sa i takon dokumentit që përmban CV-të të dy ekspertëve, me numër RN-je V401045 deri në V401048, trupi gjykues e konsideron këtë material si në dispozicion të trupit gjykues në funksion të kuvendimeve që do të bëj për akt gjykimin lidhur me fajsin apo pa fajsin e të akuzore. Për në formë të përmbledhur, trupi gjykues miraton kërkesën mbrojtjes së viktimave. Pranon në prova akt ekspertizën dhe përkthimin në shqipe me numër RN-je V401023 deri në V401044 dhe V401023 deri në V401044 viz AT. Gjithashtu, konsideron materialin RN V401045 deri në V401048 si në dispozicion të trupit gjykues në funksion të kuvendimeve për marrjen e një vendimi mbi fajsinë apo pafajsinë e të akuzuarit. Udhëzon zyrën administrative që të caktojë numër të provave materialeve të mësipërme në funksion të ruajtjes një dokumentacioni të saktë të procesit gjyqësor në përputhje me nenin 45 të ligjit të gjithashtu rregullon përkatëse të rregullores dhe klasifikoj ato si potenciale. Këtu mbyllet urdhri i parë gojarisht i trupit gjykues. Kemi edhe një urdhër të dytë gojarisht që ka të bëjë me procedurën e dënimit që trupi gjykues do të ndjek në këtë çështje gjyqësore në përputhje me rregullat 159-6 dhe 163 të rregullores të procedurës dhe provave para dhomave të specializuar të Kosovës. Pas një urdhëri të trupit gjykues të datës 16 qershor 2023, trupi gjykues ka marrë parashtrime nga palët dhe mbrojtës viktimave më 25 gusht, 31 gusht dhe 1 shtator të vitit 2023 përkatësisht. Për procedurën e dënimit, trupi gjykues, që trupi gjykues do të ndjek në këtë çështje gjyqësore nëse i akuzuari gjehet fajtor për një apo më shumë prej krimeve për cilat janë ngritur akuza. Këto janë parashlimet me numër 627, 630 dhe 633 përkatësisht. Zëpësoj, edhe mbrojtës viktimave parashtojnë se në qoftë se akuzuari konstatohet fajtor, trupi gjykues duhet që të marrë një vendim për dënimin së bashku me shqiptimin e akt gjykimit. Në përputhje me rregullën 159-6 rregullores, mbrojtës viktimave ka informuar trupin gjykues se nuk do të paraqes prova shtesë në funksion të dënimit. Zonja prokurore ka kuptuar qartë që nga parashtrimet tuaja se as ju nuk synoni që të parashtroni prova shtesë në funksion të dënimit? Prokurore, hë për hë, jo, të ndërgjoj gjykatës. Gjykatësja, faleminderit. Mbrojtja parashtron se në qoftë se i akuzuari konstatohet fajtor, trupi gjykues duhet që të marrë vendim për dënimin e përshtatshëm në një procedurë të më veçme, si pas regullave 162 dhe 164 regullores. Mbrojtja argumenton e veçanti se një procedurë e më veçme e dënimit do t'i jep të mundësi që të bënte parashtrimet posaçme që përputhen me konstatimet juridike dhe faktike trupit gjykues, duke përdorur kështu sa më mirë kohën dhe burimet e veta të kufizuara. Mbrojtja mund të ditë gjithashtu se do të paraqes prova lidhur me dënimin gjatë paraqitjes provave të veta dhe rezervon të drejtën që t'i kërkoj trupit gjykues që të dëgjojë provat e tjera shtesë nëse do të jetë nevoja, nëse trupi gjykues vendos që të ndjekë një procedurë të mëvëshme të përdënimit. Trupi gjykues nuk bindet nga
parashtimet e mbrojtjes. Që në fillim, vërejmë se rregulla 159.6 e rregullores përcakton qartë prezumimin se në qoftë se i akuzuari konstatohet fajtor për një apo më shumë krime, dënimi duhet që të shqiptohet në të njëjtën kohë me akt gjykimin. Argumentet tuaja nuk e kanë bindur të gjykues që të mos respektojnë të prezumim. Dhe do t'i trajtojnë një për një së pari. Fakti se mbrojtjes do t'i duhet që të trajtojë rezultatet të mundshme të ndryshme se e takon formës së përgjegjësisë dhe rrethanave lehtësuese apo rënduese, nuk është diçka që ndodh vetëm me këtë çështje gjyqësore dhe në vetvete nuk është e padrejtë. Kjo është diçka që gjendet edhe në proceset e tjera që zhvillohen para kësaj gjykate. Mbrojtja ka pasur kohë të mjaftueshme për të bërë parashtrime dhe paraqitur provat e veta. Dhe është informuar plotësisht për akuzat që ngrihen kundër të akuzuarit dhe faktet e pretenduara. Së dyti, zëpësoja dhe mbrojtës viktimave, tani nuk kanë prova shtesë për të paraqitur në funksion të dënimit dhe kemi vënë re se mbrojtja synon që të paraqes prova që kanë lidhje me dënimin gjatë paraqitjes së provave nga ana e saj. Kjo E gjitha kjo pra është në favor të shqiptimit të një dënimi në të njëjtën kohë me shqiptimin e gjykimit në rast të shpallit fajtor dhe të mos ketë pra kështu një procedurë më vetëm më pas së tretje dhe së fundi, para i se trupëgjikues u referohet praktikës në gjykatave dhe tribunalit e tjerë trupëgjikues të rikujton se dhomat e specializuar të Kosovës zbatojnë ligjin dhe regulorin e vetë që në këtë aspekt janë të ndryshme nga aktet e tjera juridike të këtyre gjykatave të tjera. Sa më lart tribunjikues nuk shet në një arsye që të zbat që të ndjek rregullat 162 dhe 164 të rregullores në këtë çështje gjyqësore. Prandaj, në qoftë se i akuzuari do të konstatohet fajtor për një apo më shumë krime për cilën ngjerrin akuzat, tribunjikues atëherë do të marrë vendim për dënimin e përshtatshëm së bashku me shqiptimin e aktit gjykimi në përputhje me rregullën 159.6 të rregullores. Vetëdijmisht, tribunjikues i urdhon të mbrojtës të paraqesë çdo provë për dënimin, përfshirë këtu edhe nxjerrjen e këtyre provave në legal workflow, gjatë prezentimit të provave në vijim nga anave përmes dëshmitarëve të vetë, data e mbylljes së paraqitjes provave nga mbrojtja do të përcaktohet më pas në kohë. Në përputhje me rregullën 131 të rregullores krahasaj, tribunjikues urdhëron ZPS që të parashtojë historikun penal të akuzuarit së bashku me çdo historik të dënimeve të mëparshme për vepra penale në përputhje me rregullën 163 të rregullores, jo më vonë se mbyllja e paraqitjes së provave nga mbrojtja. Në fund, tribunjikues urdhëron palët dhe mbrojtësinë e viktimave që nëse dëshirojnë të trajtojnë çështje që kanë të bëjnë me dënimin në dosjen përfundimtare të tyre në deklaratën për ndikimin që kanë pasur krimet e pretenduara në viktimat pjesëmarrëse në proces dhe ose në deklaratat mbyllëse të tyre për katën. Parashtimet duhet që të trajtojnë pikat si vijon. 1. Shkalla e krimeve për të ngrënë akuzat dhe pasojat e tyre, kontributi që ka dhënë personalisht i akuzuari për krimet, rrethanat individuale të akuzuarit dhe rrethanat lehtësuese apo rënduese lidhur me këta faktor si që parashikohet në veçanti në nenin 24.5 të ligjit për dhomat e specializuara dhe zyrën e prokurorit e specializuar dhe në regullën 161 të regullores. Gjithashtu, një pik tjetër që duhet trajtuar është dënimi i propozuar në bazë të regullës 163.4 të regullores dhe 3. Çdo informacion tjetër për katës që mund të ndihmojë trupin gjykues për të marrë vendim lidhur me dënimin e përshtatshëm. Ktu mbyllet urdhri i dytë gojarisht i trupit gjykues. Nëse nuk ka gjë tjetër për të ngritur para trupit gjykues, nëse keni mund ta ngrini tani. Zoti prokuror, keni fjalën prokurori. Mirë dita ndërgjykatës. Kjo ka të bëjë me kalendarin për bllokun me dëshmitar të arshëm, siç e dim. Ka 7 dëshmitar të mbrojtjes, nëse nuk e kemi gabim, të cilët mbetën për të dëgjuar praktikën e trupit gjykues, dy syresh
janë parashikuar për blokun e ardhshëm, 5 të tjerë janë edhe objekti fletëlirjes, pra I ftesës për gjyqë. Ne kuptojmë nevojën për fleksibilitet, për të bërë, për të shfrytëzuar sa më mirë kohën që kemi në dispozicion në salë dhe për të ecur sa më shpejt. Por, nëse është e mundur, ZPS-ja do të kërkonte të informoj, në qofë së është e mundur, para prakisht, pra para bloku të arshëm, se cilët dëshmitar parashikojmë që do të dëgjojmë këtu. Pra, disa ditë para prakisht, nëse nga ana logistike është e mundshme dhe realizueshme e trupit gjykues, duke kuptuar, duke mirë kuptuar edhe vështirësi, sigurisht, që lindin nga në një proces të tillë të ftimit të dëshmitarëve në gjyqë, gjykatësia falënderit, do të dëgjojmë edhe të tjerët, të pastaj do të them për këtë. Mbrojtës viktima, mbrojtës viktima, asgjë për të mirë nga ajo, gjykatësia, avokati, auindi, po, ndër gjykatësia për të njëjtën çështje, gjykatësia, Në këtë moment, mendoj se është më mirë të kalojmë në seancë private. Zonja sekretare, ju lutem na kaloni në seancë private.
sekretaria të ndërë gjykatës, si jemi tani instancë publike gjykatës, e falem dhe zonja sekretare. Tani që diskutuam për kalendarin e seansave të arshme të dëshmitarve, ju premtojmë se do t'ju informojmë në vimësi, do të bëjmë të ndërprerjen e seancës deri më datë 29 nëntor. Në fund, dëshiroj të falenderoj për kryesi, për punën e madhe që kam bërë këto 3 ditë, scenografin, ekipin audiovisiv, personelin e sigurimit. Këtu ndërprerjen e seancës, sekretarja e gjithë më kam.